Bro, mu bllokova, s'dija çka të flisja. Bllokim total. Bllokim total. Unë prandaj s'kisha fuqi me ardhë mbrëm. U shtriva, u bllokova aty në krevat mbrëm, kur erdhi ai. Këtu te ju. Se s'më bënte me ardhë, se s'mund të sillesha sikur s'ka ndodhur asnjë gjë. Të vija unë me atë kështu, dorë për dore, si shok shoqe. No sense. Kam thënë, unë për çdo gjë që e ndjej, çdo gjë që ndodh, thjesht emocion i pastër. Situata reale. Drita u bon? E ndërpreva gjë Tigi? Jo, është. Se di, unë vazhdoj ta mendoj atë që thash. Unë nuk kam nevojë me të gënjy këtë dritën. S'ka lidhje me gënjy, mos jam unë askushi, po po them më duket si lojë. Kjo që e bëm sot vetëm një gjysmë ore, kjo po. Sot në mëngjes bëtë lojë. Jo, kjo që e bëra unë kështu me të nxjerrë, sikur jam mërzit, sikur fjala më jemi nda përfundimisht, e kupton? Ama çdo gjë mbrëm. Nëse, koha i vërteton gjithë. A shof. Besoj se do dalin në gjëra në Prime. Of course që të dalin. Kupton akoma më mirë. Okej. Po... Po të kam pëlqy këngë mam? Shumë e çuditshme. Nga më tha kur bes. Jo, po. Këngët i kishit shumë mirë, ama buzëqeshjen s'e kishit aq të mirë. Po ja. Situatat që ndodhën. Jo, nuk ishte çfarë pushtin po. Nuk sa çoje ti, këndoja këngën. Ti më je si një pikë lot, një. Se të pashë edhe ty edhe Kejsi që qeshtë për situatën që po ndodh. Jo, nuk qeshëm me situatën, qeshëm me ty. Qeshëm me ty se i thashë Limit, pashë po gjë që do thonë Elim. Bëre me qesh dhe batutë e bukur. Për e kam qesh. Pashë po gjë Elim. Gaz gaz. I thashë o Elim, pashë po gjë Elim. Mane të Elim, pashë zotin Elim, i thashë. Kejsi njëre pashë vazhdimisht buzëqeshur. Mos u mërzit, mos u mërzit Alba. Si përjash me ty. Oh, akoma s'e kuptoni që s'po e vuj pjesën ha Shqipëria se Shqipëria është me ty, Alba. Shumë faleminderit gjithë ato që më kanë kontribuar në palosjen e rrobave të mia. Ester, s'ka gjë, nuk do jesh ma pjesë e grupit tonë, fal. Unë akoma sot jam pak si e këputur nga jo, edhe pse rezultati ishte në rregull, përfundimtar prap. Kam pi gjysëm shishe verë, ndërkohë që po më fliste ashtu. Se thoja ça ndodhi, ça po ndodh. Kjo mëngjeset e tenxhereve po, ishte. Nga më tjera tjera. S'di ça të menoj, më për zotë, u lodha. Jemi lodhë gjithë, shumë. Ama duhet të bësh diçka. Çfarë? Që nëse ti e pëlqen Limin shumë, unë shoh që ti pëlqen pa fund. Po. Nëse pëlqen kaq shumë, nuk po Limi nga ana tjetër nuk e shoh që është aq shumë sa ti. E shoh me momente. Edhe nëse do që kjo gjëja domethënë të ecë, duhet të pyesësh Limin dhe të thuash Limi. Po pra kemi folë ne. Po e di që keni folë, po po të them një ide. Limi, ti më do vetëm për atë që shprehve në Prime atë natë, që unë të shoh të pëlqej vetëm nga ana seksuale, apo do që ta vazhdojmë këtë gjënë, se nëse ti e pranon këtë gjënë, është nuk di. Po këtë pra po them që kemi pas ti ke jetën tënde e di vetë. Po këtë pra po them i kemi pas bisedat tona dhe përveç pjesës energjisë fuqishme që e ndjem njëri me tjetrin, pëlqejmë edhe atë kush jemi në karakter, në mendje, në zemër dhe si tipa që jemi. Këta biseda ne i kemi pas dhe po ashtu i bëmë edhe mbrëm. Po janë biseda që i bëjmë vetë ne të dy njëri me tjetrin. Po, po, po. Prandaj unë kot nuk jam para mbrapa aty. Se i kena pas në ata biseda. Ai dëshiron progres me mua dhe unë dëshiroj progres me atë. E kemi shpreh të dy njëri me tjetrin dhe i vazhdojmë i qëndrojmë kësaj gjëje. Pra Limi nuk e ka më atë vetëm atë, atë mendimin që kishte më përpara që unë të pëlqej vetëm nga ana seksuale. Jo. Domethënë ndoshta tani mund ta ketë kaluar. Shiko, Limi e ka thënë edhe në fillim. Vetëm një femër mund t'i jape atë lloj kënaqësie, nuk mundet gjitha. Domethënë ai e ka thënë që përveç karakterit mendjes edhe zemrës, kjo po ma jep edhe këtë lloj ndjesie. Jo, ai në Prime ka thënë tekstualisht. Mm -hmm. E mban mend Prime? Po. E, Kejsi e këto ka thënë janë gjë tjetër janë, ë? E vetmja femër që këtu më jep tërheqje seksuale është Alba. Po pra, që do të thotë që unë ty të shoh vetëm për këtë gjë, nuk e tha përveç jo. tjerave. Po e di unë bisedat si kam bërë. Mirë, unë po të them ty, të hapi ti sytë se për mu... Një mashkull kur lidhet me një femër? Hmm? Një mashkull kur lidhet një femër që përveç karakterit dhe mendjes dhe zemrës që ka femra, ka edhe këtë tërheqjen. Dhe ky për këtë arsye tha që Alba është ajo që ma jep këtë lloj tërheqje, përveç tjerave që normalisht duhet të ekzistojnë në një raport. O zemra, mua të ma kishte thënë një mashkull atë gjë që siç e tha ashtu, unë s'do kisha pranu, do thosha ça, po më sheh vetëm për këtë gjë? Po atë pra po them që unë e kuptoj sensin se si bisedohet. Tani, ne jemi të rritur, ne kemi kalu shumë eksperienca, shumë gjëra dhe e dim botëkuptimin e gjërave deri diku. Kur unë them që ti je ai që po ma jep mu këtë ndjesi, kjo do thotë që përveç karakterit, mendjes dhe zemrës, ti e ke edhe këtë gjë ekstra te unë. Se nuk tha më jep flutra në stomak edhe do ishte cute për të dëgjuar e bukur edhe. Çdokush shprehet si din vetë. Ajo që u shpreh ishte shumë e shëmtuar. Jo, me fjala eliksir nuk është fjalë e shëmtuar. Po jo e shëmtuar, më po me idenë që të shoh vetëm për këtë. Nuk e tha në atë formë që sheh vetëm për këtë. Këtë po mundohem të them. Që në rast se të gjithë femrat ja japin pjesën e idesë nga ana karakterit, mendjes dhe zemrës, për ta pas si shoqe të mirë, si në vend motrës, si në vend mikeshës, Tani, përveç si ndjesisë shoqes, kjo po ma jep edhe këtë ekstran, domethënë, kjo ishte sensi i muhabetit. Nuk tha ai që kjo ma jep mua vetëm këtë. Nuk e di tash. Këtë pra po të them. Unë kështu e kam dëgjuar, kështu po të them. Ndryshe është thotë njeriu që ky rob mu ma jep vetëm këtë dhe asnjë gjë tjetër, dhe ndryshe po, thotë që ky po, rob ma jep po, edhe këtë. Pra, moj Alba. Po nuk tha ma jep vetëm këtë. Kurse Alba tha më jep këtë tërheqjen eliksirin, pra, Tërheqjen seksuale. Po jo Me vetëm idenë që atë. unë të shoh vetëm për këtë gjë. Jo, jo Edhe ti e vetëm atë. pranove. Po jo me esta. Jo vetëm, nuk ka thënë që vetëm ajo. Edhe bisedat tona i kemi pas akoma më të gjëra, sigurisht shpi, jo vetëm Pa prime. nuk e di çka keni fol, po. Po këtë pra po Unë po të them them, që mendimin kemi na tim. bisedu gjitha. Se ti Po, pra, po, e thu nëse- mendimin vetëm me një tek pull frazë. Ndërsa ajo fraza nuk ishte që Alba ma jep mua vetëm këtë. Në rast se do thuash ashtu, atëherë edhe unë do çuditesha. Alba ma jep edhe këtë. Përveç gjërave tjera që duhet t'i kenë dy persona kur krijojnë një raport. Që janë gjërat më bazike, po përfshirë edhe ajo është shumë e rëndësishme. Edhe unë jam shumë dakord me këtë, se edhe unë vetë e them, që përveç se pjesa karakteri, mendja dhe zemra, unë për mu me rëndësi është që një raport ta vlerësoj që a do shkoj më tutje për interesim, për progres, për lidhje, për fejesë dhe për martesë, është që ta ketë këtë gjën tjetër ekstra, ky lloj emocioni. Dhe tani, se si, çdokush e shpreh emocion, dikush e shpreh flutra në bark, dikush e thot nuk di si me ta shpjegu, dikush thot eliksir, dikush, çdokush e ka formën e vet si e shpreh atë emocion. Normal, moj, po nuk mund ta pranosh kur e tha ashtu, se ashtu e tha. Inshallah del videoja prapë sot. Ose. Unë e di që keni bërë muhabete bashkë, me njëri tjetrin keni biseduar se patjetër. Po ashtu siç u shpreh ai në Prime, ishte kjo që po të them Esteri. Po nuk tha vetëm këtë, këtë po them, se unë jam detajiste edhe në formulimin e fjalive. Nuk tha te Alba shoh vetëm këtë. Edhe në realisht nuk e tha. Nuk tha që unë te Alba e shoh vetëm këtë. Unë lexoj në rreshta kur flasim. Nuk e di. Këtë mendimin kisha edhe po ta them. Në si e mendon ti e di ti vetë. Ja, unë Se po e them. pastaj, Po, nëse do lëndohesh edhe do qaje me të madhe për këtë gjë, na kupton? Do ishte vetëm sepse ti e ke pranuar këtë Po gjë nuk që jam fillim. lënduar. Tani, ka ndodhë si ka ndodhë situata, ne ndoshta të ardhme prapë s'bëhemi, se mund të ketë arsye tjera, po nuk do të thotë shkaku i kësaj. Se unë për këtë e kuptoj shumë mirë këtë lloj pjese. Që nuk ka thënë Alba. Ma jep vetëm këtë. Përveç tjerave, edhe kjo pjesë është e rëndësishme për mua nga një mashkull një femër. Po nuk e tha moj Alba përveç tjerave, tekstualisht ka thënë mua ku Alba më jep eliksirin pra në ndjesinë e po. anës seksuale. Më jep, po jo më jep vetëm këtë. Jo. Kur më thotë më jep, nuk do thotë fjala më jep vetëm këtë. Ma kupto ça po them se nuk kam gjë Esteri se s'ka lidhje me mua, po thjesht më kujtohet se më është kujtuar që dje se po e përmendni këta. Alba më jep, ama jo Alba më jep vetëm këtë. Ka shumë diferencë. Ester. Se kur thot, kur në rast se shprehet shprehja Alba më jep vetëm këtë, automatikisht nënkuptohen tjerat. Por rast se thot Alba më jep edhe këtë, ose Alba më jep këtë... Ti thua që nuk e ka thënë kështu. Jo. Unë them kështu e ka thënë pra, Unë them kështu s'e ka thënë kështu. Mirë. Ndryshe është Alba më jep vetëm këtë. Edhe pastaj nuk do kishe pse të mërziteshe fare nëse do ndodhte kjo gjëja se në fund ditës do thotë çuni huj, vajzë e dashur ta kam thënë që të kam zgjedh, të kam të kam shprehur këtë gjën vetëm për këtë ide. Për çfarë po, po mërzitesh? Ta thash pra nuk e ka thënë që vetëm për këtë. Edhe s'ka si të thotë. Ka thënë Prime. T'i shohim sot çka keni folë me njëri tjetrin po. edhe do të thotë Esteri po. mendimin.